Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ne sot do të flasim për një nga ndjenjat që e ka plot njeriu ose që e kap her pas here, pasi ai ndodhet ose përballet me disa situata. Kjo ndjenjë do thotë ndjenja e pikëllimit, e brengosjes. Kjo lloj ndjenje që njeriu përballet në situata të ndryshme, ne kemi për qëllim që kjo lloj ndjenje njeriu do të përjetoj njetën e përdiqme, sepse do tjetë isprovuar. Ka momente që ai do të preket, që do të ndje këtë loj gjendje, ose këtë loj emocioni. Prandaj, dhe një njeri t'il që e ka këtë, pa tjetër që është si shtot një nga djetarët ajo zemër, e cila nuk e ka pikëllimi dhe brengosjen, është se e shpi që s'ka si loj banori, pra është e vetëmuar. Pra zemra pa tjetër do t'a ketë këtë loj ndjenje, ose këtë loj emocioni. Por, sepse njeriu do të përballet dhe do të sprovohet jetën e përditshme, siç thot Zoti në Kur'an, vërtet mendojnë njerëzit se do të lihen të thonë ne besuam pa u vënë në provë, njeriu do sprovohet. Dhe kur sprovohet në jetë, atëherë kjo lloj ndjenje reagon ose ky lloj emocioni fillon dhe tregohet tek njeriu që është pikëllimi ose që themi në këtë rast është brengosja. Realisht në Islam gjithmonë Islami e ka qertuar ose i ka treguar njeriu që të largohet prej kësaj. Pra, ta mbaj veten e ti, që mos tjetë sepse brengosja ose pikëllimi i tepërt e degradon njeriun. Pra, ne thot Zoti në ajetin kuranor, kur thot, wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'lawn, mos u ligështoni, dhe mos u pikëlloni, sepse ju gjithsesi jeni më të mirët, pra, jeni besimtar më të mirë. Pra, ndaj, Kurani të rëgon gjitha jetet cilët vinë sa i përket kësaj ndjenje, ose këti emocioni, Kurani ka thënë, mos bi pjesë ose viktim e këti emocioni që të degradosh. Apo si që nodhi, për shumë, me profetin Ali Saratu Seram, bashkë me Ebu Bekri, kër i ndodhesh në shpel. Kër ndodhesh në shpel dhe erdhe në armisht, që mendoj Ebu Bekri se do të kapnin, atër Zoti Gjeli Gjelalu e të regon këtë njarje në Kuran, kër i thot, ku profeti Ali Saratu Seram i thot Ebu Bekrit, mos u mërzit, pra, mos u trishto, ose mos u pikëllo, se Allah është me ne. Pra që do thot, kjo lloj gjendje që e degradon njeriu nuk duhet të funksionojë ke besimtari, sepse këtë gjë ose këtë lloj gjendje e do vetëm shejtani. Prandaj Allahu Xhelu Xhelalu na ka treguar edhe në ajetin kuranor kur thotë intrigat e fshehta vijnë vetëm nga djalli. Për çfarë? Për t'i dëshpëruar besimtarët. E megjithatë ai nuk mund t'i shkaktoj kurfar të keqe përveç nëse Allahu e don dhe e lejon gjë të tillë. Pra që do thotë këtë lloj gjendje të theksuar e dëshiron dhe e don vetëm shejtani.